Jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit Sport Show. Ju kujtojmë edhe një herë që mund të na ndiqni edhe në Facebook, por sigurisht edhe përmes ekranit. Sonte do të ishim në mesin e kampionatit Euro 2020, por pandemia zhvendosi për një vit tjetër apo një sezon tjetër. Për fat të mirë, futbolli është rikthyer dhe ligat janë në fazën përfundimtare. Edhe orari i ndeshjes Maqedoni e Veriut Kosovë është vendosur. Ndeshja shumë pritur do të luhet me 8 tetor, por pa shikues. Zhvillimin e ndeshjeve pa shikues e ka zbehur pavarësinë e ekipe, përparësinë në fakt e ekipit vendas, por a do ta ndihmoj kjo Kosovën, mbetet të shihet. Për Kosovën dhe ligat e futbollit do të flasim me këta të ftuar. Me neve është Arben Zeqiri, opinionist, Ardian Lovnica, opinionist, Alketa Rukici, tifozë e Real Madridit, pa dyshim edhe Kosovës, me neve është edhe Kushtrim Rëshitaj, për krasi Ballkanit dhe Interit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Përmes Skype e kemi edhe regjisorin Fatos Berisha, i cili nuk mungon kur luan Kosova me pamje nga Ulqini, po të gjelozoj pak Fatos, mirë se erdhën Sport Show, qysh është disponimi dhe atmosfera atje? Po, unë e dje ka marrë pak se jam në Shkodër faktikisht të punu në shfaqjen teatër, e erdha vetëm patëm pushim, e erdhëm në Ulqin. E nëzënëm trenin e fundit se sonte në mesnatë mbyllet edhe kufini me malën e zi, që mundën më fut njerëzit vetëm me test. Kështu që mirë, atmosfera mirë është, super. Përshëndes gjithve atje në studio. Faleminderit shumë. 8 tetor Kosova, në fakt, Maqedonia Veriut, Kosova do t'jetë përballja, do t'luhet pa shikues. A i ndihmon kjo Kosovës dhe cili është komenti për të ndeshje? Po, unë u gëzova pas pari që u konfirmu data, me thonë drejtën se kisha pak brenga, në mos po shtyta këtë largë mua në lua, ku e dun. Kështu që kjo është lajbi i mirë. Pastaj lajbi, unë po besoj që do t'jetë pa shikus, normal, se të atër nuk besoj që ndronë diçka për të mirë në atë aspekt, edhe fakti që nuk po luajmë në Prishtinë, ne jemi jashtë Kosovës, edhe se Shkupin e kemë shumë afër, po me gjithatë prej, si me thonë, prej 2 këshijave, prapo kjo një keqe ma i vogël, them unë. Kështu që prapë se prapë, në një parë mënyre, ma shumë në konvenon neve se sa Maqedonisë e Veriut. Aty pak, me një parë, besoj që janë evitu edhe shumë probleme që kanë mund me qenë jashtë stadiumit. Po. Si që janë paralemru, ku diun prej atyre tifozëve ultras të Maqedonisë, ka gjithë shka atje, kështu që edhe kjo është evitu, edhe pse normal, dieta që ma mira me lujt me publik, ma marë parasysh, edhe po besoj që kish pas mjaft tifozë edhe qytetarë të Maqedonisë Veriut që janë për Kosovën, pra shqiptarët. Pra numri kish qenë i madh, megjithatë, nëse veç luhet pa shikues, ma mirë që po luhet atje se në Prishtinë. Fatos, jam i sigurt se do të mbetet merak t'jesh në stadium dhe ta shohësh ndeshjen nga afër, po duke ditë që nuk e keni këtë mundësi, ku do ta përcjellni ndeshjen dhe me kë? Unë po besoj që nëse na lejojnë, deri atëherë nëse rregullohet situata me Covidin, që ne do të organizojmë diku në hapësirë në qellin e hapur në sheshet Prishtinës. Edhe me Dardanet, pra besoj që do të organizojnë. Unë nuk kam folë ende me ta, nuk kam na informacion, kjo thjesht po flas kështu prej mendjes teme, edhe sepse është shumë normale, pse ka një interesim jashtëzakonisht madh dhe besoj që bëjmë një atmosferë të jashtëzakonshme. Pra po them nëse na lejohet që ta marrim një tubim të tillë, sepse nëse bëhet do të jetë sigurisht masovik. Një gjykim objektiv, kush ka gjasa më shumë ta fitoj këtë përballje? Po tash nëse e kemi edhe këtë elementin që s'ka publik, unë edhe pse jam tifoz i flakt dhe jam subjektiv, po duke me mundu me qenë objektiv, sem që Kosova e ka ekipin ndoshta me emra më të mirë. Po emrat nuk luajnë, nuk dihet në fund se rezultati mirë, po me lojtarë jemi shumë mirë. Na duke qenë kështu në eset tonë kohën, tash kemi fillu me përcjellë edhe lojtarët e Maqedonisë Veriut në ekipet e veta, se si po luajnë. Edhe po i shohim edhe ata kanë telashet e veta, nuk kanë shumë minutazh, jo kanë lëndime, ku diun. Inshallah nuk luan ai nipi jon, ai bardhi bëhet mirë për neve.
Nëse s'lun ai, unë besoj, jam i sigurt që e kem ekip më të mirë. Prapa ajo nuk do me thonë asgjë, por kam besim shumë të djemtan. Kam besim motivimin natyrisht, edhe atyre edhe joni është i njëjtë, por ne besoj që kem një motivim ndoshta pak më të madh se kjo është diçka jashtëzakonisht do të ishte jashtëzakonisht historike për neve. Normal edhe për ata do të ishte hera parë, po se di, po më duket që të na është një drive më i madh për këtë punë. Më shumë ka rëndësi ne të shkojmë tutje. Për ne po. Okej, Fatos, nuk po të mbaj më shumë se po më duket është në pi dora duke moj telefonin, kështu që faleminderit shumë për këtë paraqitje. Jo rastisht ju zgjedhëm ju që të flasim për Kosovën, pasi e thash jeni gjithmonë aty ku luan Kosova dhe përkrahani kështu me krejt qenjen. Faleminderit shumë. Shumë kënaqësia është edhe imja. Faleminderit shumë edhe përshëndes edhe juve në studio dhe gjithë shikuesve edhe tifozëve të Kosovës. Faleminderit shumë. Atëherë prej Malit Zi, por i kthehemi në studio këtu, Alketa, me çfarë emocioni i përcjell ndeshjet e kombëtarës së Kosovës? Padyshim që me emocion tepër të lartë, saqë realisht kur luan Kosova, ka njëri i harre edhe emocionet që i kam për Realin, që fokusohna veç në Kosovën. Kështu të prej që është bo kombëtarja Kosovës, dashurin që kom pas për kombëtare tjera, aso ko për Spanjën ose Portugalin, ato mu nuk ekzistojnë. Kështë që ta është fokusona veç në Kosovën edhe pres shumë, sa që dhe ndeshen me Macedoninë e Veriut pres me vazhdo tutje ne. E kemi edhe avantajin, muj me cek si avantaj që nuk ndesha që zhvillot pa tifoz, mendoj që është në anën tonë kjo, një gjë e mirë. Sa ndeshjet Kosovës i ke po nga stadiumi, a ke qenë? Shumica në tyre i shikoj live këto në stadion. Okej, edhe përshtypja, emocione? Jo, padyshim që tepër emocion, ma shumë emocion sa që e shikon për televizionit. Ajo, kuptohet. Okej, Real Madridi... Po të bindë me loj këtë sezon? Vështë të shohë sa është rezultati për momentin. Po, këtë sezon realisht jemi shumë a mirë se vitin e kalum. Viti i kalum ka qenë diçka për me harru krejt. Pjesa parë 0-0, Sociedad Vendës, problem dhe? Pjesën e parë zakonisht lujmë ma dëpt, po pjesën e dytë jena ma të fortë. E futë Zidane Asension edhe për 30 sekonda e edhe një tjetër. Ose dhe Rodrigo. Ndo është të lujtë Asension, nuk e di, nuk e poshtë, nuk është të lujtë. Jo, nuk është. Ka bo një ndryshim formacion, ka startu me Jameson, realisht nuk e kumë prit që startan me të, ku mendu që fillon me Hazardin, ka befasu, mirë po shpresoj që me dalë mirë, edhe pse gjatë pjesës parë nuk ish pas paraqitje mjaft mirë. Po kështu taktikat që shpëja një Zinedine Zidane, ja një Bernard Çalland, edhe një futbolistët? Po i një, po pak ma mire një lojnë e Realit, a kuptohet se jëmë rritë me të të edhe e shemë më shpesh të kësa luan. Shumë më shpesh, dhe më të shdo javë biletaj do të tretë nëse të 4 ndetë e shikojmë. Kështë që... Po nga futbolistët e Kosovës, për shembull, kush është që të bënë më shumë përshtypje, ose që të pëlqen më shumë? Mu pëlqen... Këto që lunë kombëtarët Kosovës? Po flasim për ekipin e Kosovës, ekipin kombëtar. Më pëlqen Hekuran Krezio, më pëlqen tepër, është shumë futbolist i mirë, edhe ka ndikim shumë të madh lojë, sa që besoj që edhe mungesa ati u vrejt dukshëm. Pastaj më pëlqen edhe Celina, ka ndikim shumë të mirë në ekip. Luan perfekt në Angli të Swansea. Po, edhe sa peshove datë Murigjen, po ato nuk bën heq. Kështu që... Pas ka shumë, realisht. Ka shumë, realisht në krejt mirë. Nuk mundëm i ndo, disa e kanë gjetë vetën ma mirë, disa pa kaloj vinë, por me gjetë vetën ma mirë. Okej. Beni, di që të pëlqen me folë për Realin, po do të flasim pak më vonë, vazhdojnë bisedën. I pëlqen akoma më shumë flasim për Kosovën, po pëse? E Kosovës, sigurisht. Sa ka për parësi Kosova ndaj Maqedonisë së Veriut? Thash më 10 data, 8 tetor, dhe kjo është arsyeja pse po flasim. Ditë e enjte, 8 tetor, ka dhe 3 muaj kohë, 3 muaj e gjysmë deri te ndeshja, më shumë se 3 muaj e gjysmë. Ta shohim vazhdimsinë e futbollistëve që kanë, futbollistëve tanë është fjala, në ekipet ku luajnë. Është përparësi e madhe që luhet pa tifoz. I gjithë ky rajon është i edukum negativisht me ato ndjenjat e nacionalizmit. Të tillë janë edhe fqinjet tanë me të cilët do të ndeshemi. Madje kanë futbollistë shumë cilësorë në radhët e tyre. Taktikisht luajnë shumë mirë. Në aspektin antropometrik edhe motorik, mujnë me na dominu. Janë më të gjatë dhe më
fizikisht top të përgatitur, shumë të disiplinuar taktikisht. Megjithatë, ne i kemi ato që nuk i kanë Macedonat. E kemi fantazin, kreativitetin, individualitetin që është shumë e rëndësi, futbolistët individualist që i kemi ne që në çdo moment dhe çdo rast që i jepet mund ta vendosin ndeshjen dhe unë po shpresoj që në këtë ndeshje edhe duhet, nëse dëshirojmë rezultatin e na intereson patjetër, me që s'ka ndeshje të kthimit, na intereson me fitu ndeshjen. Jo lojë shumë e bukur, po taktikisht me qenë perfekt, disiplinum, mos me leju gabime, sepse kundërshtari i tillë të dënon, dhe me kry punën ashtu sa mos me mendu për ndeshjen e kthimit ose ndeshjen e radhës finale që na pret me kundërshtarin tjetër që është i rangut ton, po me fitu ndeshjen, e unë nuk dyshoj në këta futbollist, besoj edhe në vazhdimsinë që do ta kenë dhe sidomos këto ndeshjet vendimtare Shallan po i përgatit jashtëzakonisht mirë, po e vendos ekipën ashtu si duhet. Prej ardhjes së Shallan madje në defanziv jemi shumë mirë, gjë që ka qenë kaluar pika më e dobët jona, edhe portierin e kemi shumë nivel, dhe unë po shpresoj që individualistët që i kemi të rryer dhe tashmë të dëshmuar, Zeneli, Rashica, Celina, Muriqi, sidomos, po shpresoj që kanë me na bë krenar ashtu siç vërtet po ndjehemi kur po luajnë ata dhe tashmë ne jemi një kombëtare që 4 vite jetë i kemi, mirë po pritjet për këtë grup të futbollistëve janë shumë të mëdha. Janë reale, mirë po jo edhe ti mbi ngarkojmë në aspektin mediatik ashtu siç nështë nga njerë dimni, po ti kursejmë dhe ti alëm fushës e lojës, këta ta dëshmojnë vetën ashtu si që kanë dëshmu, si që kanë qenë befasia më e madhe e ligës së kombëve duke qenë në vendin e parë dhe duke pas vazhdimsi shumë pozitive në 90 që në Shallan. Lomnica, sa i përket kësaj pandemis, a mendon që është në përparësi të Kosovës? Po besoj që është në përparësi të Kosovës, sidomos nëse i shohim disa lëndime që ishim me futbollist, rast konkret Zeneli. Po bëhemi sinqert, sikur ndeshja ishte me 8 korrekt dhe jo me 8 tetor, do ta kisha një droj për shkak të formës së disa futbollistëve tonë që po kalojnë nëpër klube, edhe shumë rrethona tjera. Po them këtë sepse e dim që Rashica jo mirë po kalon me klubin e tij atje, ka impakt direkt tek loja jonë, edhe 2-3 futbollistë të tjerë. Por marrën përgjithësi unë vazhdimisht e kam potencuar dhe kam atë qëndrimin tim që ne nuk jemi në disfavor kundër Maqedonisë dhe këtë ndeshje duhet ta kalojmë. Është folë shumë që do të luhet edhe pa tifozë që handicap apo përparësi është kjo. Unë mendoj që strukturën e futbollistëve që kemi ne, përkundrazi tifozët i dhajnë impuls dhe i dhajnë impakt këty në futbollistëve, sepse kem dualista, kem futbollistë që ne janë shumë të mirë, teknik shumë të mirë dhe atmosfera në stadion, qoftë në stadion Maqedoni, po edhe në krejt botën, atyre janë nxjerrë më të mirën e tyre edhe kështu me radhë. Mendoj që kundërshtarin jo që duhet ta nënçmojmë, duhet ta marrim shumë me seriozitet sepse ka futbollistë mjaft mirë në boshtin e tyre, por është shumë e rëndësishme që Maqedonia luan shumë mirë edhe taktikisht, ka vi pozicionale defanzive shumë të mirë, ka 2-3 mesfushor shumë kreativ të mirë që bojnë diferencën në mesfush dhe nëse eventualisht ne nuk kemi ndonjë lëndim sepse është herët të konkludojmë diçka sepse janë pyetje edhe 3 muaj. Dhe nëse nuk kemi ndaj lëndim të kyç në lojën tonë, atëherë besoj që nuk do ta kemi problem. Reshita i si një tifozi Interit, çka pret nga Kosova? Çka po i bie kjo? Se tash më prek edhe mu pak, se unë jam me Interin. Po, ajo që Reshita i besoj ka jo më shumë se ti, po që e dallon prej tjerë sepse është tifoz edhe i Ballkanit. Gjithsesi për këtë do të flasim më vonë, po më intereson mendimi ju, i beni ma herët ta që kemi një lojë kolektive, po edhe individualisht kemi paraqitje të mirë, të cila pret më shumë me 8 tetor, nga një paraqitje kolektive apo nga një, them kështu, potencial individual? Po, përfaqësuesja e janë, kjo është e padiskutueshme që ka ndryshu në vitet e fundit, domethënë prej vitit në vit, në elemente rrënjësore, sidomos pas ardhes të selektorit të ri, edhe në krahasim me Maqedoninë e sotme. Klubin e Maqedonisë, në ekipën përfaqësuese të Maqedonisë, aftësi përparësi ka thuajse në çdo aspekt. Ndoshta kisha me dallu prej aq sa e një futbollin të që e shikoj, prej goditje dhe standarde, Maqedonia është pak më e rrezikshme se sa qena na, për shkak se kanë
Lojë në ajër janë të mirë. Po edhe në ajër, po edhe prej goditjeve, do më thonë, i kanë disa individualista që i kanë specialitet gjytin e lire, pikrisht edhe bardhe që që ta kishim pas qef mas me qenë atë ndeshje mas me lujt. Ndërkaq në gjitha nivellet tjera, Kosova është, do më thonë, dukshëm ka përparësi ndaj kundërshtarit, dhe unë besoj që nëse një lojë cilën e ka apliku në ndeshjet e fundit, në 6-7 ndeshjet e fundit Kosova, me aq pompozitet, me aq strategjit definitivisht të detalizume në fushë, edhe në ndeshjet që i ka pësu, ka bu futboll bukur, ka bu futboll ofanziv, unë mendoj që Maqedonia nuk ka me qenë problem i Kosovës. Po unë mendoj ndoshta që problemi pak më i madh i përfaqësuesit ka me qenë kundërshtari i arshëm, sepse unë definitivisht e llogaritit të kaluar me Maqedoninë e Veriut. Po kundërshtari i arshëm është pak ma si Bielorusia, si Gjeorgjia, janë skuadra ma të fuqishme. A e këshëndru Shalland me konten? Jo. Pse? Ninter? Po dhe, me ndru, kështu kokë për kokë. Po, menova që në Kosovë. Oke, a e kështë shkëmby? Konten me si në Kosovë, Shalland me shunin të? Po, edhe biletën e aeroplanit, ja kësha siguru une. Oke, a do lejonit që festa e titullit kampion në todhë në Krye Qytet, në Prishtinë apo në Gjilan, apo nuk e pranonin një ditë tillë? Festa e titullit kampion në Super League. Në Super League në Kosovës. Do tjetë në gjirët fundit në Suarek. Është ndeshje Ballkanit Drita. Aty do të vendoset me ndone, nuk do të kryni punë më herët? Është konkurencë shumë e fort në Super League Kosovës që për 8 gjiro mu bot diferenca ma herët. Edhe janë ndeshjet, se ma herët i pash kalendarët, janë ndeshjet qast ngarkume, sidomos mes 3 ekipeve të para, plotso dhe Gjilanin, që i kanë, dhe gjitha ndeshjet i kanë ra, dhe më thonë në 4 gjirot e fundit, mu përballë me zvete se cila me se cilën. Edhe kështu që unë mendoj që titulli ka më vendos në Suarek. Alketa, kush është ekipi yt i preferuar në Kosovë? Prishtina. Edhe çka po pret prej Prishtinës pas 7 vitësh po synon titullin kampion? Mendoj, unë kom qef, normal kuptohet me fitu Prishtina, po këtë vetë pra për vështirë, sepse Ballkani ka pas paraqitje mjaft mira me Ismet Munishën, kështu që mendoj që prap nuk ka me arrit Prishtina me fitu këtë vetë, pra besoj që Ballkani vazhdon të tje. Këtë pesimizm po të e kushtrimi që e ke për balla, po... Jo, as pak nuk ndikona prej. Ose nuk e di po tabelen që 2 javë. Jo, e di që diferenca ka tërpik me zvenit parë dhe të 4, po unë e qefi jam është me fitu Prishtina, po ta është ti pas mundësive. Ajo në qef kom edhe Reali me fitu prapë Champions League-ën, po a bohet nuk i dihet. Lumnica dhe Zeqiri nuk mendojnë si kushtrimit që Ballkani del kampion. Pse Lumnica mendojnë kështu? Ballkanit veç po i paraqiten... është para gjykim, me qartë, por gjatë gjithë sezonit... E jone është mi dhanë opinionet tona edhe në bazë të analizës që i bojna. Ballkani sot e hekuat në gërçin e fitores, sepse ka qenë gërç edhe në gërç shumë të fort. Me gjithse trepçat edhe nëndë e pat lojnë shumë të mirë. Po, gjithsesi. Është rëndësishme që Ballkani u liru nga një gërç, po në anën tjetër e mund një gërç shumë atë madh, shumë afat gjatë me Arbër Hoxhën, nëse është lëndimi cili po proklamohet. Do të thoja, do t'jetë handicap shumë i madh dhe do t'i sjell probleme Ballkanit shumë, sepse është një individualist që i ka kry shumë situata dhe shumë punë Ballkanit. E mos flasim këtë periudhën pas pandemisë që ka qenë liresh muj me thonë jo lojtari më i mirë në Ballkan, po lojtari më i mirë në këto 4 ndeshjet, në secilin ndeshje që kemi pa. Duke i referuar ndeshjes së fundit me 89-shin, nuk e di çka ka ndodhur në taborin Mitrovicas, por 89-shi dhe trajneri Shpetimi Drizi ndonë se duke ja pas frikën edhe ndeshjes së ardhshme të mesjavës, që ka me përballje direkte me flamurtarin dhe atu vendosen shumë gjëra për mbijetesë, ka në përbërje si ka pas 7 futbollistë startues. Dhe 7 futbolist për një skuadrë si që është 89 janë shumë. Por nëse e kthejmë në këndin tjetër, ata futbolist hyra edhe shikova dhe si vinë tyre që janë paraqitë sot, janë disa junior të vitit të kaluar, kryesisht e lindur në vitin 2000-2001 dhe kanë pas motiv, kanë qenë shumë tetur që të bëjnë paraqitje të mirë kundër Ballkanit. Ja rretën?
nuk ja arritën se nuk fitun, por Trepsha 89 u paraqit shumë mirë. Ballkani u paraqit është koincident që të dy trajnerët në fushën e Gjelbër kanë shtren informacion të njëjtë, 4-2-3-1, që ka pas disa osilime. Kujtojmë që Ballkani kthehet nga fitoria me kupë ndaj Feroniklit, ka startuar me Maganin përkundër që në kupë startoi me Dakun, është një kalkulim taktik, kishte edhe 2-3 ndrime ose pushime për shkak të kartonave, nëse nuk gaboj, me Besnik Krasniqin edhe me mbrojtësin e Majt, nëse nuk gaboj, por në këtë fazë, nëse Ballkanit i lëndohet apo i mungon Arber Hoxha për kohë gjatë, mendoj që trajneri Munishi duhet të kalkuloj pak më ndryshe dhe në formacion base mund të startojë edhe me dy sulmues. Unë kam dëshirë që Ballkanin ta shoh me Maganin edhe me Dakun në sulm. Kam thonë edhe për Prishtinën kështu, erdhë Oto Gjoni dhe Prishtina tani po luan me Gjonin me Januzin, pisjell frytet e tij, edhe ashtu unë mendoj që është një Ballkan pak më i frekshëm sepse shpejtësia Arber Hoxhës e privon shumë dhe atë duhet ta kompenzojë me një sulmues tipik me Maganin edhe me Dakun konkretisht. Arbena ju bindi sot Ballkani se është për titull pas fitores 3-1 që arriti në Suarik? Ballkani gjithve edhe na ka befasu dhe na ka bind me rezultatet pozitive që ka pas në vazhdimsi. Po për titullin kampion? Pas 4 ndeshjeve me barazime, e paralajmëruam javën e kaluar që do të kthehet te fitoria. Edhe nuk kemi dyshu asnjëri prej nesh, nga që ka luajtur brenda dhe me një ekip më inferiore si është Trepça 89. Megjithatë, mas rastit kur e pranoi golin e barazimit, Trepça veç filloi me marrë një ofanziv dhe lart bënte presion në pjesëfushën e Ballkanit derisa ka mundur edhe të shënoj golin e dytë. Shihen këto ndryshimet që bën trajneri te formacioni duke i pushu futbollistët dhe duke i fut ata që janë më të freskët. Këto është normal dhe secili nga trajnerët e ka detyrimisht të obligueshme ta përdor atë sistemin e rotacioneve për të pushu futbollistët dhe të ketë të freskët më gjithmonë të gatshëm për ndeshjet më vendimtare. Ballkanit ju është nevojit patjetër sot me fitu, e ka kry punën brenda, mirë po i duhet ende kohë, ende ndeshje dhe secila prej ndeshjeve është finale. Tashmë është 3 pikë prapa Dritës, 3, 1 prapa Prishtinës dhe absolutisht kemi thënë edhe më parë që ndeshjet mes 4-shës që kryesojnë tabelën do ta vendosin kampionatin, por duke mos gabu asnjëra prej tyre në asnjë moment, sidomos me këto ekipet që janë nga pozita e 5 në të fundit. Unë habitëm vetëm me një fakt që domethënë kemi metën 8 xhiro deri në fund të kampionatit, edhe hala diskutohet apo bind Ballkani. Kjo është një farë lloj situate siç ka qenë Leicesteri në Premier League, të thotë deri në fund. Kjo është një aspekt e presionit, ka qenë shumë e mirë për Leicesterin. Po në fakt një skuadër e cila futbollin fushë, se do me thonë shikoj Superligën e Kosovës tash shumë vjet, edhe atëherë kur ka qenë ndoshta në nivele shumë adopta profesionale, po flas si skuadër kompakte që ka Ballkani e luan lojën më të bukur në Superligë për këtë ekipeve. E shtrin topin më mirë se secila ekip, domethënë konkurrente dhe se vetë lideri që është tu i pri tabelës. E tash çka do të më bëni skuadër për me bind përveç që me shku në finale të kupës duke i mposht secilën skuadër më të vështirë se tjetra, edhe domethënë me mbrim e qenë konkurrente për titull kampion me një kalendar që për mendimin tim është pak më i lehtë ose më i konvenueshëm se të lehtë s'ka, po më i konvenueshëm për Ballkanin se sa kundërshtar, sepse pret Prishtinën, pret Dritën, pret Llapin, domethënë transfertën më të vështirë ka Gjilanin, që uton në Gjilan xhirot parafundit. Do të thotë edhe kalendarin e ka të konvenueshëm krahasim me kundërshtarët, edhe skuadrën e ka definitivisht kompakte, tash normal që lëndimi i Arbrit e ka peshën e vet, por Ballkani ka treguar edhe në kupë edhe në ligë që shpesh herë edhe domethënë din me plotësu pozita ndoshta edhe me futbollist që nuk e luajnë çat pozitë, po din strategji që i ka Munishi definitivisht pasionon. Do të flasim edhe pak për futbollin evropian, por para se të kalojmë aty, Lumnica ka pas shumë tension në ndeshjen mes Prishtinës dhe Dugaxhinit në brëm, çka ndodhi? Faktikisht ka kohë që Prishtinën se ishte edhe një reagim i klubit Prishtina që po të luante kështu Dugaxhinit ndaj ekipeve tjera, nuk do të ishte në pozicionin që është. Pse është shumë tension?
ka kohë që Prishtina nuk e kanë po aq nervoz as në bankin e as në taborin e kryesisë. Edhe dalku po shohim edhe dalku edhe të gjithë. Ju kanë gëzuar kësaj fitore sikur ta fitonin fitoren ndaj Dritës apo ndaj Ballkanit. Nuk e di pse. Një Dugaxhen që është paraqit shumë mirë mbase e ka ndeshjen më të mirë të sezonit, pavarësisht që rezultati është 4-1 në favor të Prishtinës. Mos harrojmë që Prishtina ka ardhur prej do kundërshtarëve si Drenica edhe Ferizaj që i ka dominu totalisht. Dhe hasi në një Dugaxhen që s'po ecë puna mirë pavarësisht që goditin travezën. Barazojnë fund dhe i kish Dugaxheni prej minutës së 15 deri në minutën e 65 ishte shumë kompakt. E shtrajti lojën në Prishtinë dhe mbase të jap atë përshtypjen që po don më shumë. Te motivimi edhe të këto që po i përdorin klubet. Nuk mund t'ja ndalojmë asnjë skuadër të jetë të motivuar. Motivimi është në forma ndryshme, motivimi vjen nga format ndryshme. Ka futbollistë këtu që në kryeqytet luajnë shumë ndryshe sepse mbase e dinë që kanë rënë nga liga dhe don ta shfaqin më të mirën, janë të hipermotivuar dhe gjëra të ngjashme. Por mendoj që Prishtinës nuk i lejohet një nervozë e tillë as me pretendentët, e lere me karshi Dugaxhenit. Nëse Prishtina nuk e menaxhon këtë punën e tensionit, presionit, nervozës, si ta doni qunë, ndaj pretendentëve, atëherë mund ta psoj keq sepse shumë futbollistët brenda vija varen nga presioni nga banka dhe nga nervozizmi edhe shprehet nga banka. E aq më tepër kur tani po luhet pa tifozë dhe po njihet çdo detaj edhe tek futbollisti më i lartë në terren. Mendoj që Dugaxheni luajti një ndeshje shumë të mirë, një Dugaxhen shumë simpatik, kështu që nuk ta jap përshtypjen që ka më rënë nga liga, karshi atyre që vetëm po bin nga liga dhe po një Prishtinë e nervozuar po që arriti qëllimin në fund. Kushtrim, Prishtina apo Drita, cila është rival më i fortë për titull kampion? E fusim edhe Gjilanin këto është. Do më thonë 8 gjiro dhe në fund, se cila ka me lujt me se cilën, do më thonë, ende se ka përfundu as njona duelin direkt, dhe kështu që mendoj që... Ka shumë pikë. Mendoj që si Drita, si Prishtina, kësa herë janë kundërshtarë definitivisht dëdenjë, sepse pavarësisht që nuk e kanë nisë ndoshta mirë, kanë mbrimë më konsolidur rrugës, edhe do më thonë nuk muj me bo dallim mes Dritës edhe Prishtinës për Ballkanin sa i përket titullit kampion. Ndaj Prishtinës gjithmonë është një motivim shtesë, ndoshta jo vetëm të Ballkanit, po të secili ekip tjetër, për shkak të pjesës të historisë të futbollit pas luftës që ka qenë dominuese, po do më thonë sot për sot, unë mendoj që si Drita, si Ballkani, si Prishtina, po ashtu edhe Gjilani, që është 4 pikë diferencë me të parën, janë kundërshtar denjë për secilin, edhe do më thonë detajet mujnë me bëjë diferencë, ndoshta edhe ndonjë lëshim në ato ndeshje që llogaritën të lehta, edhe aty mundet me qenë diferenca dhe me vendosë për titullin kampion. Po me qenë se unë sinqerisht, jo që jam tifoz i skuadrës, po kësaj herë sinqerisht mendoj që titulli vendoset në xhirot fundit në Suarek. Okej, flasim pak për futbollin evropian, po e shoh që Real Madrid është në avantazh ndaj Real Sociedad, nga penaltia ka shënuar Sergio Ramos në minutën e 50, më duke se ishte, po, edhe për momentin është në vendin e parë. Këtë sezon është prit më shumë nga Real Madrid në Ligën e Kampionëve. Alkjeta 1-2 ka qenë ndeshja e parë me Manchester City, po edhe ndeshja tjetër do zhvillohet me 7-8 gusht. Cili është komenti për këtë sezon të Real Madridit në kampionat edhe në Ligën e Kampionëve? Unë realisht prej fillimit sezonës, kom thonë që Reali ka mu fokusu në La Ligë edhe në titull në Spanjë. Realisht që ajo ka qenë fokusi jonë kryesor. Në Evropë në botë kena dominu këgja shumë vjetë e fundit, kështë që është koha mu rikëcy në Spanjë pak, se që 10-11 vjetë e fundit i kemi vesh 2 titull, kështë që është koha mu rikëcy. Kështë që njërën prej kupave, Superkupën e Spanjës, ata e fitum, ndërsa Copa del Rey aty janë befasu, pikrisht jemi eliminu prej kundërshtarit që pullujmë tani, prej Real Sociedadit, edhe kemi hub venda me rezultat 3-4, aty Isaku ka qenë shumë në formë, sa që halat ashtë i tut nane, kër e dëgjemre në Isaku të ma i gol po hen, më kalon pak, më ka tut këgja. Kështu që aty jam befasu që jemi eliminu, mirë po kër e kumë po që dhe rival ton kryesor Barcelona o eliminu, dhe një farë ngushlime, kumë gjetë, kumë thonë apet mirë. Ndërsa për La Ligë, unë e realisht pres. 65 pike aktualisht së bashku me Barcelonën. Po, vetëm jemi për para për shkak lojve direkte. Reali ka qenë maj mirë se Barcelona këtë sezon, definitivisht. Mirë po ka ndeshje cilat ne i kena hupë në njërë
shumë keq, me thonë, se prej pa kujdesis tonë, që asune nuk e kumë prit që kemi mëshu për shambull ato loj, është rasti për shambull me Mallorcën ose me Real Betisin, këto dy loj na e kemi lëshu totalisht për pa kujdesis tonë, duke neglizhu kundështarin, edhe nuk e kena mojë lojën seriozisht, tu ja njësë edhe prej meje, ku më thonë Mallorca, hajtë se mujna ase letë, shkej ke minuta, asë nuk u barazike rezultate, asë nuk fidejshën. Kështë që në mendoj ta shë këto 8 ndeshjet e fundit, do me thonë me 7 sode që Reali non, mendoj që se cila ka me qenë ma finale se tjetra, Reali ka 2 ndeshje të vështira mas kësaj, mundë me cilësu Atletik Bilbaon edhe Villarrealin. Villarreali ka di shumë shpesh me na paraqit probleme, ku edhe lojën e kalume, atje kemi mbet barazim, Belejm kemi qenë duke hum 2-0, po mandej Bele ka barazu rezultatin, ndërsa Atletik Bilbao është një kundërshtar mjaft i vështirë, mirë po në besoj që i te kaloj. E mira është nuk takuan e as me Atletico Madridin, as me Barcelona në ndeshjet e mbetura. Kjo është përparësia, po besoj. Për njëve këto dy, për momentin, për njëve këto dy janë... Këta kundërshtarë më të vështirë. Po panela që e ke veshë, kujtë është? Kjo është e sezonës 2018 që e kemi fitu Champions League-ën. Për herë 13 ka qenë, po? Po, e treta radhaze. Po menoj, po e di që është Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, se. Pse si e bërë tifozë me Juventusin atër? Apo nuk e qenë lidhur me Ronaldo? Jo, mo Ronaldo më ka pëlqy si lojtara. Absolutisht. Po ekipin bjen, mbi gjitha. Do të ke qenë me Real Madridin para Cristiano Ronaldo, sa i bje kështu? One arsyeja pse du Realin, që më ka shty ma shumë, ka qenë lojtari Guti Hernandez. Guti? Po, është top favorit e kam atë lojtar, kështu që arsyeja që kumë fillu me pëllme... Ato asistimet me thembra, që i Ato janë top, si të mos, ato me ndaj Benzemas, janë... Kështu që prej ti, ndeshja parë që kumë shiku kom pikresh ndaj Villarrealit, edhe ato e kena fitu me rezultat 2-0, ato e mojnë me në mirë. Kështu që unë besoj që kemi më shpall kampiona, ato e marë parasysh edhe kalendarin e Barcelonës. Barcelona i ka edhe 4 ndeshje rend, i ka të vështira, edhe i pret Atletico Madridin. Na i ke kompleksu djemt në studio, beson. Në aspektin e mirë, pozitiv, po dhe. Real Madrid, karnë Real Madrid, televizion e vetë. Kështu që Barcelona mendoj që i ka 4 ndeshje radhaze të vështira, e pret Bilbaon, e pret Atletico Madridin, i shkon Celta Vigos edhe Villarrealin. Në realisht për këtyne 4 ndeshje pres paku prej 2 prej tyne Barcelona me stagnu me lëshu pik. Me Atletico Madridin fillimisht nuk e kom cilësu fort kundërshtar të fort, për arsye, ndaj Barcelonës është fjalla, për arsye se gjithmonë Barcelona e ka mujtë ata dhe pse ka qenë fort, mirë po fitoria ndaj Sevillës dje, e ka vënë në një pozit pak ma ndryshe Atletikon, për me qëllim që me marë pjesën Champions League, është me pikë barabarta me Sevillën, me 52 pikë gjithsej, kështu që edhe vendi 5, vendi 6 kanë diferencë 2-3 pikë, kështu që nuk janë pozit komode, kështu që do të me vazhdu me fitua dhe ata. Alkjetën gjithsesi do të me pas ma shpesh në emision. Ku të rekon Reali? Veç o qatë pytje svetë. Ekipë më duke të statistika. Sigur do të me bëjë. Këtë informacion të kështu detajizum që e ka ndaj skuadrës vetë, po më përmenoj që nuk përbën sot në qëtë ko edhe shumë lajmë nëse një tifoze ka shumë informacion për ekipën e zemrës, sepse numri i vajzave që janë tifoze të vërteta është shumë i madhë. Me gjithë se paraqitja tyre ndoshta në televizion është më e mangë, ato se ezitojnë, po kjo është arsyeja se jo pse nuk ka. Beni, Real Madridi. Po, në fakt, Alketa Akrit fillimi e shpjegoj para shumë arsyën pse Reali nuk ka qenë një sukses shumë këtë sezon, apo pajtosh me arsyën e Alketës që ka dashme u kthy pak knej. Zidane madje edhe pas rikthimit vitin e kaluar në fund sezonit, pa të thënë që objektiv është La Liga, dominimi në kampionatin vendor, me që në 8 vitet e fundit vetëm 2 herë është shpall kampion. Pas atij super dominimit në Evropë dhe në botë duke fitu 3 rresht, Ligën e Kampionëve, botrorin e klubeve e tjera. Këtë vete ka objektiv La Ligën dhe nëse sonte Real Madridi fiton, ka edhe 20 minuta deri te fundi, Real Madridi që sonte është kampion i ri i Spanjës, me që nuk lëshon për më, të gjithë futbollistët subjektive. Kështu thojke edhe Ismeti.
Ismet Munish. Për Ballkanin. Kur flasim për Real Madridin është nivel krejt tjetër. Ti vazhdo me tonë. Patjetër. Akoma nuk është treguar ajo që kam u tregu, do me thonë, ka thonë, kam ju ngi futbol. Jemi të prit, hala të rritur jemi. Edhe unë i besoj shumë. Më vjen shumë keq që te Ballkani është lëndu futbollisti për mua më i miri i Ballkanit, më i suksesshëm në duelet një kundër një lojtar me teknikë perfekte, që është kënaqësi me pa në fushën e lojës se si manipulon me topin dhe se si e bën dallimin një kundër një, që është një futbollist i rrallë në futbollin kosovar prej vitesh dhe ju uroj nga zemra që të kthehet sa më parë të kontribuoj për klubin, me që është mungesë e madhe, jo vetëm për Ballkanin, por në përgjithësi për spektatorët e Superligës Kosovës. Për të kthyer Reali, Hazard, Asensio'n rikthy dhe që sonte, nëse fiton Real Madridi, është kampion i ri i Spanjës. Okej. Rashida, cili ekip në Evropë ju ka bindë më shumë? Në Champions Liga? Jo, në përgjithësi. Okej, e përfshim edhe Ligën e Kampionëve, po edhe top ligat evropiane, top 5 ligat evropiane. Nuk e di, unë e shoh. Megjithëse Franca e anuloi kampionatin. Unë e shoh aktualisht Parisin si një prej kundërshtarëve më për këtë edicion, domethënë më të denjë për Champions League. Okej, po por kështu në përgjithësi në Europë. Juventus, Liverpool? Jo, Juventus nuk bind kurrë. Mendoj që Liverpooli? Okej, Liverpooli, definitivisht. Po, se ka distancë shumë madhe me vendin e dytë, po. Ka qenë një Liverpool super i frikshëm kësaj herë. Lumnica ka kryer punë Bundesliga për herë 30, Bayern Munich është shpall kampion. 2-3 fjalë për Liverpoolin që potencialisht pas 2 gjirove gaboi me Evertonin, mbeti 0-0. Do t'i duheshin 6 pikë para ndeshjes me Evertonin. Edhe 2 fjalë për Liverpoolin edhe për La Ligën, masi veç folëm shumicën e kohës. Unë po çuditem në panel shumë me skuadrat adhuruese të panelistëve, sepse këta kanë qef mi çujnë mbretëria, unë mbretërit si duas një të përditshme me lejmon futboll. Madje duhet me marr model, kanë model Bundesligën, e kanë i Bayern ato që duhet me di çfarë është rani kampionit në Evropë, që duhet me di ç'është bëhet kampioni me çfarë diferencë për tu kthyr te Liverpooli, që prap Liverpooli e deshti një gjerman brenda që t'ja bëj atë planifikimin afatgjatë të klubit dhe ta nxjerr në histori një herë e mirë dhe të lirohet nga kolapsi rezultatet që ka po. 30 vjet. 30 vjet janë shumë, po u dash një frymë gjermane me hi ato edhe mi mposh gjitha elementet ashtu. Po në Spanjë? Në Spanjë dorën zemër e dina kush fantazon me lojë, ato është një Barcelonë fantastike që ka fantazmën e ndeshjes, edhe një Real që po ka probleme, por prap Realin e konsideroj shumë më të mirë nga sezoni i kaluar. Është një Real më bindës se sa në sezonin e kaluar. Okej. Faleminderit shumë. Kaq kishim për këtë edicion, falenderoj. Jemi 81 minutë. 2-1 për Interin, po. 10 minuta para se me 6 pikë për momentin, me këto 3 pikë të reja, larg Kreut. Lazio në vendin e dytë, 63 pikë Juventus, 62 Lazio, 57 aktualisht Interin, se nuk ndryshon diçka. Okej. Ju përgëzoj për... Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi, s'pas na qenë ka herë. Po, Alketa, faleminderit shumë. Faleminderit shumë gjithashtu për ftesën. Atëherë, kaq kishim për sonte, në vazhdim ju presin lajmit të orës 23:30. Ne do të jemi me sportin sërish nga e hëna në minuta e fundit dhe sporti special. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.